mos dashmëre të gjithë duhet ti e gazetar. Faktikisht nisha duke të thënë në momentin e infotainment të Arbenit. Në mendje edhe Gjemën po edhe Arbenin kur foli për sfidat e ndërtimit në media në Kosovë. Mos harrojmë ne kemi filluar me 20 gusht, me 10 gusht 2020 ka qenë piku i pandemisë. Ato ka qenë piku i zhvillimeve që nuk është ditë se çka po ndodh me vazhdimin e jetës së njerëzve, lere më me aspektin e zhvillimeve dhe ndërtimeve të reja dhe aspektin ekonomik. Por ideja konkrete, projekti i qartë dhe forma se si ne mendum me ndërtu këtë medium dhe shpjegimin që o bëm njerëzve rrugës, por edhe gjithë atyre partnerve që na kanë mbështetë, ka bërë që sot kjo të ngritet dhe të vije dhe thotë në këtë nivel. E thashtë edhe njerë nuk ka ndonjë dilemë se si kemi ardhur dhe këtu. Ne kemi punuar mjaft shumë kushtrim ose ro këto 2 vite kanë qenë shumë sfiduese. Do thotë janë 90 ditë pa xhum, janë ndoshta 18 deri 20 orë punë, kohë vazhdueshme, edhe në këtë rast kush e din më së miri këtë e përjetojnë familjet tona që janë shpi fëmit dhe gjithë ata të cilët e ndjen mungesën tonë të vazhdueshme për shkak të punëve që ne kemi bërë këto 2 vite të fundit. Unë sa të më lumtur, ne gjithë me lumtur dhe krenar që janë mbi 100 persone që sot punojnë. Ne vetëm nuk mbajnë një medium, ne kemi 100 punësuar, janë 100 familje që mirëmban, ose 100 familje që marrin të ardhurat tyne nga kompania jonë, dhe kjo nuk është gjë e vogël. Për pos, për themi, ati profili ton profesional, si televizioni gazetarve që t'i sjellim publiku të vërtetën në këtë televizion, ne sot jemi edhe një biznes i cili ushen ose mban familje me pagë. Pra janë shumë tre që për pos që e rrisin vetën profesionalisht, për posë që mësojnë një pun të re, një zanat të ri, sa dhe marrë dhe një të ardhën që atyre do të shërbente që me ndimu familjen, me kry shkollimin dhe këshu me radhë. Këtë komponent në kushtim do të vazhdojmë edhe në këtë dimenzion të ri. Pashmangëshim që do të ketë fityra të reja, pashmangëshim që do të ketë projekte të reja, edhe kësisoj që vetëm tash ne kemi identifiku se ku do të shkojmë se do të vazhdojmë. Ky numër prej 100 punësorëve pashmangëshim që do të rritet, sepse do të terminoj edhe gjana të reja që do të vijnë, por asnjëherë. Asnjëherë të vetëm nuk do të dalim nga ky profili i gazetarëve që kemi kriju që nga dita pa. Unë du mi falendru edhe njerë publikisht, e thash edhe njerë, e duku nisu nga partnerët. Arbenia përmendi, ne do të dalim ditëve në vazhdim, me si cilin emër se kush nga kanë dimu me ngrit këtë projekt, me si cilin reklamus që sot nga beson në këtë projekt, dhe si cilin reklamus që në fillim, ndoshta nuk e ka mendu që do të vijnë dhe këtu. Kjo është shumë rëndësishme, sepse ata janë që në kanë sjellë dhe këtu bashkë me shumë prej qytetarëve, shikuzve që në kanë djekë vazhdimisht, kur jemi të kolekt, pa dushim i falendrim edhe për gjithë kolektet të tjere të medjeve të cilët na kanë mbështet dhe na kanë besu në këtë rukëtim tonë dhe sot i falendrojmë për gjithë ato urime dhe vlerësimit sinqerte që kemi marrë dhe të rrugës.